Vion operacioni Forca e Ligjit. Në kuadër të zbatimit të ligjit special për masat pasurore ndaj individëve të dënuar apo akuzuar për krim të organizuar apo krime të rënda, OFL i ka nisur kërkesat me shkrim për vetë deklarimin e burimeve të pasurisë shtetasve AK, banues në Durrës, i dënuar në Gjermani për vepra penale në fushën e narkotikëve. BP, banues në Koplik, Shkodër, i dënuar në Belgjik për trafik të qenieve njerëzore. Këta individ si subjekt i ligjit special, duhet i përgjigjen me shkrim brenda 48 orëve të gjitha pyetjeve të OFL-s. Më pas, përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut, i cili brenda jo më shumë se 15 ditësh duhet të vlerësojë dosjen e përgatitur nga OFL-ja mbi aktivitetin kriminal të këtyre subjekteve si dhe pasurinë e tyre. Sa po të bëjë këtë vlerësim, SPAK-u duhet t'i kërkojë gjykatës speciale masën e sekuestrimit për pasuritë e subjekteve dhe pas sekuestrimit, në jo më shumë se 6 muaj, gjykata speciale duhet të vendosë për konfiskimin përfundimtar të tyre. Theksojmë se të gjithë personat që ju është dërguar kërkesa me shkrim për vetë deklarimin e burimeve të pasurisë, i kanë plotësuar formularët dhe i kanë dërguar të gjithë pranë OFL-s, e cila ka vejuar me procedurat si pas përcaktimit në aktin normativ nr. 1 të datës 31 janar 2020. OFL do t'informoj publiku në vijimësi për të gjitha nismat procedurale dhe operacionet ekzekutive që do t'kryej. Faleminderit.